Islami në përmjet haditheve një Kaderi, caktimi i Allahut Muslimani, e di që uria të i kalohet me ushkim dhe etja me piri, duke e pasur për asysh hadithin, Allahu nuk ka dhen as një smundje, pa dhen edhe shërimin. E di që kurimi është një nga rekomandimet e pej kamberit pa që të qofën bita. Mirë po, a i nuk e aron as një herë se pronari vërtetit gjithë këtyre, është Allahu, dhe ashtu si Ibrahimi, thot, i cili më ka kryuar dhe më udhuzon në rrug të drejt, i cili më ushqen dhe më jep të pi, i cili kur së murem më shëron, i cili dhë të bëj që të vdes e pasaj dhë të më rinjall. Këto realitete që ishin më tepër në përshkresat, sahifet e Musajt dhe Ibrahimit, paraqesin në trajt shumë të qartë se cili duhet të jetë bot kuptimi i hyn në lidhje me caktimin e Allahut. Disa nga ajetet e surrës Nexm e përmbledhin qartë këtë realitet. Dhe se njeriu do të ketë vetëm atë për të cilën ka punuar, se përpjekjet e tij do shihen dhe se do shpërblehet me shpërblim të plotë. Me njëherë pas tyre, vjojnë të tjera jetë që e thellojnë edhe më tej bot vështrimin e njeriut në lidhje me këtë qështje. Se të zotë i ytë dë jetë këthimi, se a i jebë gazin dhe vajin, dhe se a i jebë vdekjen dhe jetë, se a i kryon qiftet, mashku dhe femën, prej një pike fare kur derdhet, dhe se ati i takon kryimi tjetë. Se a i jebë pasuri dhe knajqësit mjaftuashme. Ali u përcjell një ngjarje në të cilën shenjohet kjo çështje. Një ditë ishim në një xhenaze në Varrezat Beki. Pejgamberi i paqja e qof mbi të erdhi dhe ul pranë nesh, ndërsa ne u tubuam për rreth Në dorë mbante një shkop. Uli kokën i menduar drejt tokës dhe me shkopin që kishte në dorë filloi të bënte disa vija në dhe. Pastaj tha: Nuk ka as një mes jush dhe as një gjales që të mos ketë të shkruar vendin e ti në gjenet dhe gjenem. Si sa id, me fat, dhe sheki, i pa fat. Termat se adeh dhe sheka weh, që janë të përmendura në hadithin e pejkamberit pa që qovën bitë, në periudën para islam e arabët janë përdorur në kuptim të fatit dhe pa fatësis. Ata konsideroheshin si pas lëvizjes yjeve ose të zogjve. Me këto fjalë, pejgamberi pa që e qovë mbi të ka përmirësuar perceptimin e arabëve, të cilët e lidhin fatin dhe pa fatësin me gjerat të tjera, jashtë Allah. Gjithashtu është e se qështi e fatit dhe lumëturis nuk është e kufizuar vetë me këtë botë, dhe se fatit dhe lumëturia e vërtet kanë të bëjnë me jetën e amshuar të ahiretit. Si në gjithdo qështje tjetër, edhe në lidhje me fatin dhe pa fatësin, baza është dëshira dhe vullneti i Allahut, dhe se ato nuk mund zhvillohen pavarur nga Allahu. A i ka përkujtuar edhe faktin se dyshira dhe caktimi i Allahut pasyrojt si pasoje përpjekjes dhe orientimit njëriju. Si rjedhoj, drejt fatit ose pa fatësis në këtë botë dhe në tjetërën, njëriju në shtyn veprat e ti, Edhe hadithi më poshtëm i përcjell nga Umeri, në fakt shpreh një të njëjtën gjë. Muslim ibn Yesar el-Juhani tregon se e kanë pyetur Umer ibn el-Hatabin në lidhje me ajetin. Kur Zoti i në nxori nga kurrizi i bivet të Ademit pas e të tyre, dhe i bëri të dëshmojnë kundër vetes tyre u tha: A nuk jam unë Zoti juaj? Ata ju përgjigjen: Po dëshmojmë se ti je. Kështu bëri a i në mënyrë që ju o njerës të mos thoni në ditën e kja metit, këta nuk e dinim. Umeri që përgjigju Për këta jetë e patën pyetur edhe e pej kamberin pa që e qofë në bitë dhe ju përgjigjë. Allahu e kryoj ademin, pas me dorën e fuqisë të ti shpinën dhe prej ti i doli një brezë pasardhësish të tij dhe tha Këta i krijova për në xhenet. Ata do bëjnë vepra për në xhenet. Pastaj ia ledhatoi përsëri shpinën e Ademit dhe doli edhe një brez pasardhësish dhe tha Këta i krijova për në xhenem. Ata do bëjnë vepra për në xhenem. Ndërkohë njëri tha Atëherë çfarë kuptimi kanë veprat në këtë rast? pejgamberi pa që qof mbi të u përgjegj. Atë që Allahu e ka krijuar për xhenet, i jep mundësi që të bëj vepra për xhenet, ashtu si xhenetrin. Pastaj e vendos në xhenet. Atë që e ka krijuar për në xhenem, e bën të bëj vepra për xhenem, ashtu si xhenem lind. Pastaj e vendos në xhenem. Hadithi më sipër Çështjen e krijimit njeriu dhe aftësisë të të lindur për të njohur Allahun e ka shpjeguar në kuadër të një dialogu para zanafillor. Krijimi i Ademit, nxjerrja e njerëzve që do bëjnë vepra të mira dhe do fitojnë xhenetin nga shpina e Ademit, si dhe nxjerrja e njerëzve që do bëjnë vepra të këqija dhe do përfundojnë në xhenem, sigurisht që shënjon dijen para zanafillorëve të Allahut. Këto shprehje mund t'i kuptojmë edhe si sqarime metaforike të mundësive të lindura të njerëzit për të bërë vepra të mira apo të këqija. Është shumë domethënë se përgjigjja e pejgamberit paqja qof mbi të, me sens të domosdoshmëria e veprimit të për pyetjet që në thelb kishte predestinimin e veprave të njerëzit dhe si pasoi pa kuptimsinë e veprave. Cilësimi i veprave të bëra nga njeriu si të Allahut Në fakt ka, do me thënjen, se veprat e njerëzve mund të realizohen vetë me leje në Allahut, madje Allahu u aletson rrugën që duon të ndjekit. Për cilët nga Abdullah ibn Abasi, se teksa ishte me pejkamberin pa që e qovën bitëj i hipur në bikafsh, pejkamberi pa që e qovën bitëj ju këthyve dhe i tha. Biri, do të mësoj disa fjaj. Ruaje të drejtën e Allahut që edhe a i të ruaj ty. Ruaje të drejtën e Allahut që ta kesh gjithë një aftë. Kur të kërkosh diçka, kërkoje prej Allahut. Kur të kërkosh ndihmë, kërkoje prej Allahut. Duhet të dishë se si kur mbarë gjithësia të mblidhe për të të bërë një të mirë, mund të bëjnë atë vetëm nëse e ka shkruar Allahut. Gjithashtu nëse mbarë gjithësi e mblidhet, për të të dëmtuar, mund të bëjnë këtë vetëm nëse e ka shkruar Allahu. Lapsat janë ngritur, është dhe vendimi, dhe fletët janë tharë, ka përfunduar që është. Pe i kamberi pa që a bitë, i ka thënë i bën abasit se njeriu, për të hyrë në strehimin dhe mbrojtjen e Allahut, duhet të veprojt dhe të punoj për fene ti, dhe me këtë ka theksuar rëndësinë e dëshirës lirë njeriu. Më pas, pejgamberi paqja qof mbi të ka theksuar se asgjë nuk mund të realizohet pa dëshirën e Allahut dhe se çdo gjë duhet kërkohet vetëm prej Allahut. Si rëdhoi, ai ka dashur që në zemrat e njerëzve të mbjellë farën se Allahu është pronari çdo gjëje. Në një prej ajeteve që e shpreh këtë, është urdhëruar Nëse Allah u vendosë që të të godasë ndo një ekeqe, as kush nuk mund të të largohi atë përveçti. E nëse a i du të bëj ndo një të mirë, s'ka kush që të pëngohi mirësin e ti. A i ja je pat mirësi kuj të doj për i robërve të ti, a i është falës dhe më shirë plëvë. Allahu u ka dhenë njerëzve mundësin e vëprimit lirë në kuadrët pushtetit dhe të pronsis. Allahu u ka dhenë njerëzve mundësin e vëprimit lirë në kuadrët pushtetit dhe pronsis ti. Dijet që në gjithësi ka shumë gjëra në cilat njeriu u merë pjesë, që është inkuadruar në trajt aktive në to, por që në realitet janë jashtë kompetencave të ti. Struktura genetike, gjinia e fëmijëve dhe të ngjashme. Janë çështje që rrjedhin në kuadrin sistemit shkaksor, mirë po pa mundësinë ndryrjes njerëzor. Në këtë çështje që i tejkalojnë mundësitë e tij, njeriu e ndjen dhe e pranon ekzistencën e një caktimit të Allahut. Gjithashtu, Allahu i ka ditur këto që nga parazanafil. Fjalia lapsat janë ngritur është dan vendimi dhe fletët janë tharë, çështja ka marr fund e tregon qartë se nuk mund të ngel asgjë jashtë dijes hyjnore. Çdo gjë që do të ndodhësh në dijen e tij para zanë fillor, do të thënë nuk mund të shkruhet asgjë Allahu që i ka ditur të gjitha hollësit e jetës tonë e ndë pa u krijuar ne. Gjithashtu nga para zanafilla di edhe drejt cilëve vepra do orientohet zgjedhja jon. Si rrihoi, dija para zanafillore e Allahut nuk është ndërhyrje para praket e njarjet. Në lidhje me këtë tem, Zotit thot, s'ka fatkesi që godet tokën dhe ju që të mos jetë e shnuar në liber para se ta kryojma të. Kjo për Allahun është vërtet e leh. Pe i kam pa që a qovë mbi të, i kujton të njerëzit në gjdo rast se në këtë botë ka në për të sëprovuar. A i ka kërkuar që njerëzit të përqëndrohen në këtë qështje, dhe të mos thellohen te çështja e caktimit të, të Allahut, që i, te i kalon mundësit perceptuese të tyre. Gjithashtu, ka theksuar se marrja e masave tregon se njeriu ka dëshirën e vet në kuadër të veprave të ti, tij, por njëkohësisht duke thënë nuk ka fuqi dhe forcë tjetër përveç Allahut, rekomandonte që fuqia dhe forca i atribohen Allahut. E thënë shkurt në lutit e ti, pe i kamberi pa që a qovë mbi të, ka përsëritur shpesh edhe frazën Mashallah, që ka kuptimin, ajo që do Allah u bëhet dhe ajo që a i nuk do, nuk bëhet. Qështja e kuptimit saktimit, ka derit, kras dëshirës gjithë përfshirëse të Allahut, mbështetet edhe të dëshira e lirë dhe kufit e njeriu. Kaderi mund të kuptohet vetëm në kuadrë të botë kuptimit se njeri është siel në këtë botë për të sprovuar. A i i cilin nuk ka liri zgjedhje dhe dëshirë të lirë, nuk mund të futët në provim, por duhet të merët parasysh se ka një fuqi absolute dhe një plan të lartë i cili e bën njeri unë kryes me përgjegjësi. Të gjitha zgjedi dhe përqimet e njeri të janë në kuadrë të këti caktimi, dhe kurse si nuk mund të konsiderohet i pavarur nga dëshira dhe fuqia e Allah. U meri i dha e bu u bejdes një shembol të mirë, kur tha se zgjedhje e njeriu se a do i kullos dhe vet në pjesën pjellore apo jo të është në caktimin e Allahut, duke aluduar kështu se ky është një bot vështrim në kuadër të kësaj mendësie. Të njëjtin bot kuptim shohim edhe te hadithi i përcjell nga Ebu Huzame es Sadi. Ta babai i tij Ebu Huzame ka përcjel se babaj i ti ka pyetur pejkamberin pa që e qovë mbi të, O i dërguar i Allahut, kanë që kemi bërë me qëllim shërimi, urat që kemi përdorur gjatë kurimit dhe masat për që kemi marë, a e këthejnë caktimin e Allahut? Pe i kamberi pa që e qofën bë të, i është përgjigjur. Edhe ato janë caktimi e Allahut. Kjo për cilje është një shenjë për polemikat në lidhje me caktimin e Allahut të shekullit parë, pas i gjëretit që të regon se edhe masat e mara janë në kuadrë të caktimit të Allahut. Caktimi i Allahut nuk ndryshon në asë një mënyrë. Gjdo gje që ndryshon si pasoj e kushteve dhe shkajgjeve të ndryshme, gjithashtu është në kuadrë të caktimit të Allahut. Do me thënë është realizuar në kuadrë të dijes dhe caktimit para zëna të Allahut. Edhe hadithin e përcjell nga Selman el Farisiu, duhet ta kuptojmë në këtë kontekst. Saktimin mund të ndryshoj vetëm lutja, ndërsa jetën mund të zgjaz vetëm vepërmirësia. Në këtë hadith është theksuar ndikimi i madh që ka lutja në jetën e besimtarit. Gjithashtu është theksuar edhe vepërmirësia që ia shton cilësinë dhe bereqetin jetës njeriu. Lutja dhe rezultati i saj në tërësi janë kuadër të caktimit të Allahut por në përmjet lutjes njëri u freskon vetë dijen e përkushtimit dhe percepton si që duhet se Allahu është vazhdimisht në kryime sipër edhe përpasojnë bështetet të ka i. Lutja që i është mësuar pe i kamberit, pa që qovë mbi të, është pasqyra e strehimit e fuqia dhe vullneti i Allahut, si dhe shërben për një perceptim të drejt të kaderit. Thuaj, o Zoti im! më qonë në një hyrje të kënachur, më nëzirë nga një dalje e kënachur dhe më dhuro nga fuqi që të mundimoj.